Kur shumica e shokëve mblidhen të pinë kafe e qëndrojnë pasiv, ka të tjerë që javë për javë në më shumë se 10 vite organizohen në diçka tjetër. Sot kena me bo një historie pak më relaksuse. Kena arme për tjilë një shëshkyke është të gati vëtë 12 vjetë që lujmë basketbol. Së pari mirë së erdhët në terminin tonë, knasi që kemi këtu juve. Me të tonë drejtën nuk e kom pritë që vini mirë, po ardhja ju e normal që nga bën mundi mirë. Jemi një grup i shokve, kryesisht Pripejës, që jetojmë dhe veprojmë që në Prishtinë. Mirë po dashnia për basket asnjerë nuk nga ka ështu dhe vim këtu gjdo javë, dhe me thonë, ka ndërshta ma shumë që 10 vite që jemi mbledhë. Edhe që gjdo javë lujmë bashkë dhe takohemi, dhe me thonë nuk është vetëm termin, mirë po dhe është vend takimi janë ku përveç halëve dhe derteve ditore, gjithashtu gjejmë kohë të knaqemi me basketbol, mirë po dhe trajtojmë temat ndryshme të cilat përveç pushës vazhdojnë edhe në rjetët tona sociale të cilat na kanë bodhe ma tapërt me njëni tjetrin dhe tjeshtë është ndoshta dita ma e mire javës cilin e presim me pa durim. Por si arritën që ta mbajnë ka gjatë e curinë e këti termini, na tregon Dreni. Të ju falenderu rjetëve sociale, dhe me thonë mjetë të komunikimit, të kemi një grupë të aktumi cilë është i dedikun vetëm për këtë termin. Që që aty tjeshtë organizohemi. Ndonjëherë është edhe sfiduse me qenë se kemi edhe obligime tjera dhe jo gjithdoherë bohen dhe të vetë. Mirë po, kove të fundit përdo që dëshira e madhe për me pas aktivitet sportiv, është bë një grupë gogja i madhe dhe gjithmonë kemi njerës. Për këto e kemi shtu dhe një termin tjetër, shtu që përveç të martëve jemi edhe të ejtëve, edhe për shpresoj që të vazhdojmë tutje me këtë termin. Shoqëritë të tilla që mblidhen dhe bëjnë gjëra të bukura, qoftë ato sportive apo diçka tjetër, janë shumë të mirë se ardhra dhe përçojnë mesazhe pozitive. Po mendoj përveç pjesës që kënaqemi në këtë termin, është edhe ndoshta një tregim që më të tregu thjesht nga ana jam. Si fëmi, ndoshta nuk e kom paramendu që në bas 25 viteve në basketbolit do takohem me shoqërinë e njëjtë cilët kemi fillu basketbolin. Mirë po kjo është e bukura e sportit. Thjesht inkurajoj edhe rinin, të me thonë, gjithdo tri që të mirë të sa ma shumë në sport, që nëse jo do më zëshmërisht je sportist kulmor, gjithësësi kemi arrit me pas shoqëni shumë të mirë. Të kujtojnë këtë terminin tonë, ka njerës që janë menager të bankave, ka arkitekt, ka zhvillus të softverve, ka të me thonë profesionet ndryshme cilat kanë arrit me pas diçka sukses në jetën e tyre, kemi gazetar sukses, që më kështu që basketbolli thjesht është një sport i cili lyp zgjidhjet shpejta në një fush të caktume, një kod të caktume. Kështu që si till, i ndihmon njerëzve shumë që të bojnë zgjidhje edhe në profesionet e tyre. Përveç kësaj na normal, bashkëpunimi ose teamwork që i thojnë është diçka që e promovon shumë basketbolli, kështu që edhe pse nuk kemi arrit, ndoshta për shkak të rrethonave të ndryshme, u bë basketbollista kulmor, definitivisht jemi bë profesionista të mirë dhe kemi shoqëni të shëndosh.